Për miliarda vjet me radh, kontinenti ynë amerikano-verior u formësua nga forca të mbinatyrshme. Ekzistenca e të cilave në të kaluarën e largët u provua për herë të parë këtu në bregdetin e Atlantikut. Në ndritën e diellit, parku kombëtar i Newfoundlandit perëndimor në Kanada ka një bukuri që të vret, mbështjell me hijeshi dhe mister. Një pjesë e mirë e këtij misteri mund të gjendet tek rafshnaltat. Një rafshnalt e errët që lëshon hije më shumë se 700 metra mbi Atlantik. Shtrihet poshtë si një i huaj në një tokë të panjohur, si një alien mes fqinjve të tij kodrinor me bimësi të harlisur. Ishte pikërisht karakteri i veçantë ai që tërhoqi vëmendjen e një të panjohuri, i cili nuk dinte asgjë për Kanada. Atëherë Robert Stevensi sapo kishte mbritur nga Anglia. Ishte fillimi i viteve 60, kur ai ishte vetëm 22 vjeç. Ai do t'i jepte përgjigje kësaj pyetje të botuar në gazetat angleze të së dielës për studentët që prisnin të diplomoheshin në Universitetin Memorial të Newfoundlandit, dhe ja doli përmes hedhjes në hartë të bregut perëndimor të Newfoundlandit, duke shijuar çdo minutë të punës së tij. Këtu pam praninë e formacioneve shkëmbore dhe u përpoqëm që të kuptonim se çfarë kishte ndodhur vite më parë. Ai nuk e mendonte se do të luante një rol thelbësor në një prej zbulimeve më të mëdha shkencore të shekullit të 20. Ndërsa lëvizte me makinën e tij nga njëri vend në tjetrin, duke u përpjekur të zgjidhte enigmën e kronologjisë thuajse të përsosur të shkëmbinjve, Roberti nuk mund të mos e vinte re se rafshnaltat qëndronin në distancë nga pjesa tjetër e peizazhit natyror. Por u desh një zbulim i papritur, 10 kilometra larg rafshnaltave, që ai të arrinte të kuptonte idenë. Gjithçka filloi në Lobster Cove. Në përpjekje për të kuptuar se çfarë ndodhi këtu miliona vjet më parë, në skaj të kontinentit të lashtë amerikan, ai çoi në laborator për t'i analizuar kampion shkëmbinjsh. Rezultatet e këtyre analizave e çuditën pamas. Unë prisja që të shihja grimca shkëmbejsh vulkanik, granitik apo lloje të tjera formacione shkëmbore, ndaj dhe ishte një e papritur për mua kur hasa në diçka të pahasur kur më parë. Ishte një strukturë e bukur shkëmbore me ngjyrë kafe dhe të kuqe, por që në fakt nuk e kam idenë se çfarë ishte në të vërtetë. Asnjëri nuk e kishte rastisur më parë, kështu që për këtë nuk kishte përgjigje. Profesor Brandon Murphy, profesori i shkencave toksore në Universitetin Nova Scotia, është mik i Robertit prej më shumë se një dekade. Robi ishte vënë në kokë kapelen e detektivit atë ditë, dhe ajo që zbulojte disa sedimente në Newfoundlandin perëndimor ishte një mineral i quajtur kromit, i cili është një mineral shumë i rrallë në këto zonë. Ai kontrolloi menjëherë me antenë edhe zbuloi se kromiti është një mineral që i përket korres oqeanike të mbështjellë nga korja kontinentale. Fakti që kromiti gjendej në një sediment nënkuptonte se duhet ishte akoma edhe më i vjetër se sa mosha që doli nga ekzaminimi që ju bë shtresës shkëmbore. Ka të ngjarë që të jetë 400 deri në 450 milion vjeçare. Në fakt, rezultoi që të ishte 485 milion vjeçar. Por si kishte arritur kjo pjesë e fundit të paarritshëm të oqeanit të mrinte në sipërfaqen e tokës? Duke parandjerë se po zbulonte diçka, Stevensi ndoqi një prej rregullave të gjeologjisë detektive.
Identifikimi I asaj që po heton dhe mjedisi ku gjendet ndihmon në përcaktimin e origjinës së procesit të formimit të tyre. Ky sediment vinte prej diku në hapësirë, edhe që diçka që e kishte gryer. Është gryer dhe është transportuar poshtë duke përfunduar tek strukturat shkëmbore. Kështu robi u drejtua për të malet e larta dhe të shkreta. Këtu shohim të njëjtën strukturë të pagabueshme me ngjyrë të kuqe, të thellë dhe kafe. Kjo tregon se këtyre shkëmbejve u është dashur shumë kohë që të formoheshin. Deri atëherë, shumica e njerëzve amenconin se rrafshnaltat ishin në fakt material I shkrirë, I nxjerrë nga shtrati I brendshëm I tokës, I formuar dhe I ngurtësuar në shkëmbim. Ndërsa vitet 60 kalonin, një debat që zgjente prej shekujsh doli në sipërfaqe. Një pjesë e quajti atë forca kontinentale, të tjerë e quajtën pllaka tektonike. Kjo nënkuptonte se mbulesa e ashpër e tokës përbëhet nga dy lloje koresh, nga ajo kontinentale edhe nga ajo oqeanike. Këto kore shtrihen në gati 20 pllaka të ashpra tektonike, udhtimi I të cilave kontrollohet nga thellësia e poshtme e korës. Këtu tek manteli apo mbështjellja e tokës, gjendet motori I kuq dhe I nxehtë, I cili I dërgon pllakat që përplasen në të gjithë globin, duke I shndruar ato në superkontinente, edhe duke I ndarë në pjesë. Kjo histori fillon me një oqean të lashtë, që askush nuk është në gjendje ta provojë nëse ka ekzistuar me të vërtetë. Në vitet 60, teoria e pllakave tektonike ishte bërë e besueshme. Shumica e studiuesve mendonin se kjo teori kishte të bënte me rreth 200 milion vjet më parë dhe solli të dhëna lidhur me evolucionin e fundit të detit. Ne tashmë e dim se pjesa më e madhe e fundit të korës së oqeanit u shndrua në thuajse 2 milion vjet apo më pak, dhe ky është një proces që quhet subduksion, që në fakt e ka shkatëruar korën oqeanike. E flakur jashtë nga mbështjellja e tokës, magma hyn përmes të çarave në korën oqeanike, duke e shtyrë atë dhe duke e përhapur nga jashtë pllakën tektonike. Ndërsa ajo ftohet, qoshet e saj më të vjetra të riqen poshtë, duke bërë korën oqeanike më të vjetër se 200 milion vjeçare, shumë të rrallë. Rrëpira e madhe gjeologjike ishte në prag të një përparimi të madh. Ka qenë një kohë e trazuar dhe emocionuese. Një ushtrim me ata që mendonin se mund të ndodhte kundrejt një grupi që besonte në teorinë e pllakave tektonike, pjesëtari së cilit ishte edhe Roberti. Një tjetër studiues ishte gjeofizikani I njohur J. Tuzo Wilson. Ajo që në fakt bëri dhe parashtroi Wilsoni mbi bazën e të dhënave gjeologjike të Newfoundlandit ishte propozimi provokativ se pjesa perëndimore dhe pjesa lindore e Newfoundlandit gjendeshin në anën e kundërt të oqeanit të lashtë, që ka ekzistuar midis 600 deri në 400 milion vjet më parë. Në pjesën lindore të këtij oqeani, që më vonë u quajt Ayapadas, shtrihej I gjithë bregdeti lindor që nga Newfoundlandi I lashtë e deri në Florida. Por teoria e Tuzo Wilsonit mbeti vetëm në nivelin e një teorie. Ai nuk ishte gjetur ende prova për ekzistencën e këtij oqeani gjigant. Ndërkohë Roberti sa vinte dhe bindej që provat për këtë gjendeshin në duart e tij. Për këtë ai kërkoi nga Lobster Cove e deri tek rrafshnaltat për materialin me mbështjellje kromiti. Me që ishte formuar këtu në fundin e oqeanit, materiali I Robertit nuk mund të ishte nxjerrë nga thellësia e tokës, siç mendoi më parë. Në vend të kësaj, forcat tektonike duhet ta kishin zhvendosur atë lart edhe jashtë, si pjesë e një shtrati të lashtë detar të thyer, ndërkohë që Ayapadasi, të cilit po I vinte fundi,
përpiqej të mbërrinte. Duket si një peisazh alien, sepse në të vërtet ai është një peisazh alien. Shkëmbit ku jemi ulur kanë dalë nga thellësia e fundit të oqeanit, ku shumica prej tyre ka ekzistuar prej gati gjysmë miliardi vjete më parë. Gjysmë miliardi vjet më parë, superkontinenti Pangea kishte filluar të formojë dhe rritja e tij do të sillte fundin e oqeanit Ayapadas. This is the first bit of oceanic material. Këto janë copat e para të materialit oqeanik, janë zbuluar në Amerikën e Veriut dhe është hera e parë që dikush mund ta pranojë dhe të evidentojë mantelin në Amerikën e Veriut. Dhe kjo është e rëndësishme, sepse zhvendosjet e mantelit janë shumë herë më të vështira se sa fluturimi në hënë. Ato kanë mbritur në hënë vite më parë, por nuk kanë zbritur ende tek manteli. Ato pritet që ta bëjnë këtë ndoshta në të ardhmen. That's still the future. What the tableland represents is Kemi të bëjmë me një pjesë jetike të mbetjeve të ruajtura të asaj pjese të korës oqeanike. Dhe ne do të dëshironim gjithçka që është e rrallë dhe jashtëzakonisht e çmueshme për testime në laborator. Dhe tani e dim se kjo kore dhe manteli që ajo ruan atje është afro 500 milion vjeçar, që do të thotë se është shumë herë më e vjetër se sa korja oqeanike, manteli të cilës gjendet poshtë oqeanit Atlantik. Kjo është një pjesë shumë e rëndësishme e trashëgimisë tonë gjeologjike. Me mbërritjen nga thellësitë e mbretërisë së Neptunit, ky emigrant ekzotik vendosi një laborator të madh studimor në këmbët e shkencës. Ai vendosi edhe piketat për vëmendjen e madhe të botës ndaj gjeologjisë së Newfoundlandit, duke bërë që gjeolog nga e gjithë bota të mbërrinin këtu për të vëzhguar te ky laborator natyror mënyrën se si kishin funksionuar pllakat tektonike në të kaluarën e largët. Por duke u kthyer te pika e fillimit, nisi me një kombinim në vitet 60 të dy ideve provokative, të Tuzo Wilsonit dhe shqyrtimit të këtyre ideve. Gjatë hapësirës prej më shumë se një dekade, pllakat tektonike ishin shndruar nga një abstraksion i diskutueshëm në një teori të respektueshme studimore. Dhe ishte Robert Stevensi, ai që do të ndihmonte për vënien në jetë të kësaj teorie, edhe që do t'u jepte frymë meshtrave të saj teorike. Kjo teori është provuar të jetë po aq e rëndësishme për gjeologjinë, sa edhe teoria e Einsteinit për fizikën. Roberti na ndihmoi të ndryshonim mënyrën e të kuptuarit të botës sonë, por sot ai mbetet po ai studiues modest që ka qenë edhe në rininë e tij. U desh një kohë që gjithçka të ishte më e qartë dhe më e kuptueshme për mua. Kur je student, duhet jesh i rezervuar dhe i matur, në mënyrë që të mos ngelesh në shkollë apo të shmangësh notat negative. Pra, duhej që të isha i matur. Asnjëherë nuk isha dalë në publik për t'i treguar diçka njerëzve, por dal nga dal kristalizova në mendjen time se kjo ishte ajo me të cilën duhej që të merresha ose të studioja, që është pjesa e një oqeani të lashtë, pra korja e tokës. Roberti tashmë ka dalë në pension, ndërsa Brandon ishte bërë specialist i pllakave tektonike. Ata kanë mbetur miq të ngushtë edhe sot e kësaj dite. Nga përvoja ime personale dhe e brezit të atyre gjeologëve që e kishin filluar punën në fillimin e viteve 70, mund të them se qysh prej asaj kohe, pllakat tektonike ishin një teori e mirë përcaktuar dhe ne të aftë të kapnim valët e pllakës tektonike. Po për të qenë sakt, më duhet të përmend se Roberti dhe Tuzo Wilsoni ishin ata që i hapën këto shtigje dhe arritën t'i zbulonin këto valë.
Më vonë, pllakat tektonike ndihmuan të jepej përgjigje një pyetje të vjetër të Darwinit, një përgjigje që u gjend këtu, në pikën e gabuar të Newfoundlandit jugor. Kjo përgjigje erdhi nga një mas toke që e pati origjinën nga brigjet e Afrikës, e cila goditi pjesën lindore të Amerikës së Veriut. Gadishulli i Avaloni, Newfoundlandit, është pjesë e kësaj mase të lashtë toke. Kur ajo u la këtu, në pikën e gabuar, ky masiv i thepisur dhe i gjatë shkëmbor, mbajti mbi shpatulla një ngarkesë të jashtëzakonshme. Fosilet, rrënojat e ngurtësuara të formave të lashta të jetës, janë shpërndarë këtu në mijëra pjesë. Over half a billion years old. Periudha paragjeologjike kembriane, më shumë se gjysmë miliard vjeçare, e famshme për kohën kur u formua jeta, papritur lulëzoi. Dhe kjo ofroi zgjidhjet e një dileme që mundonte Darwinin. Provide the solution to a dilemma which daunted Darwin. Këto janë diamantet e botës së poshtme. Këtu e ka zanafillin gjithçka. Paleontologu Jim Narban i Universitetit Queen të Ontarios dhe Jim Gailing i Muzeut të Australisë Jugore në Adelaide janë ekspert për këto lloje fosilesh të veçanta. Sa herë që vim këtu, ne gjejmë material të ri. Ti ecën mes këtyre shkëmbinjve dhe gjëja e parë që ndodh është të thuash: "Wow, shikoj e pak të, është kaq e bukur, kaq e përsosur." Pas ka edhe një tjetër, dhe të ndodh të prekësh me dorë me tërë kuptimin e fjalës, mira mostra që kanë pushtuar sipërfaqen, fosilet më të vjetra që gjenden në tokë. Ato përfaqësojnë formën më të vjetër dhe më komplekse shumë shtresore që është gjendur ndonjëherë, dhe zbulimi i tyre ka kthyer këtë vend të largët në një vend të shenjtë. Këtu vinë gjeolog, paleontologë dhe amator të shkëmbinjve nga e gjithë bota. Grupi i sotëm përfshin entuziastë që vinë nga vende të largëta si Skandinavia dhe Kina. Nga St. Johni, kryeqyteti i Newfoundlandit, e deri këtu në majën e Gadishullit Avalan, te pika e gabueshme, është një udhtim që zgjat 3 orë me makinë. Here it is. It's a plasticine. Wow. Well, yeah, Bragadia. This is our new one. This is Bragadia. Are you sure we can get down? See the branch? Shine? Oh yeah. Well, we might Give more filaments. Wait a little. Okay. Those things are Much bigger spindles. Excellent spindles all over the surface. Oh, look at the rangimorph there. Yeah, see that? Yeah. 85% of our species are showing this rangimorph. This is the fundamental unit that built up life. They're looking at the oldest visible. Ata po shikojnë ekosistemin më të vjetër të kafshëve në botë. Një komunitet i madh krijesash detare që jetuan dhe u zhdukën në të njëjtin vend, duke qenë se trupi i tyre ishte i butë, dhe ishte natyrshme që nuk kanë lënë pas gjurmë të ekzistencës së tyre. They would normally have left no trace of their existence behind. They didn't have shells and bones and spines. Këto krijesa nuk kishin guack dhe vertebra. Kjo i bën ato vërtet krijesa të çuditshme. Pasi për qindra vite njerëzit kanë besuar se asnjë lloj gjurme nuk mund të mbetet nga këto lloj krijesash. Por ja ku janë. Embossed on the sea floor. Për fat keq, Darwini nuk arriti dot të shkonte deri tek pika e gabueshme. Ky do të kishte qenë gëzimi i Darwinit. Darwini shpenzoi një kapitull të tërë të librit Origjina e specieve, duke e vrarë mendjen përse fosilet e eshtrave kembriane nuk ishin paraardhës apo gjurmë.
Dilema e Darwinit ishte se pa prova të jetës parakembriane, teoria e tij e evolucionit do të ishte mjaft e brisht për të bërë ballë sulmeve. Ai besonte se shumë kohë përpara Kembrianit, bota gjallonte nga krijesa të gjalla, po ku gjendeshin ato? But where were they? Or were they entirely bush structure with a whole tangle of arms and we're just seeing one? Kur të arrim në maj, do t'ju kërkoja të gjithëve të hiqni këpucët në mënyrë që të mos e gërvishtim sipërfaqen. Që nga Darwini, e deri tek obsesioni ynë pas fotove të familjes, të gjithë ne jemi në kërkim të së kaluarës sonë. Të gjithë jemi të interesuar të shohim foto të hershme, nëse mendojmë se ato përkasin paraardhësve tanë. Dhe kjo është arsyeja pse njerëzit kërkojnë të zbulojnë origjinën e tyre dhe gjithçka që ka të bëjë me ta. Kate Wardy, një pedagoge në pension, jeton këtu. Ajo I përket një grupi vullnetarësh që punon për të ruajtur këtë foto të historisë sonë të evolucionit. We were awestruck, you know. Wow. Mbetëm të gjithë të mahnitur dhe nuk e kuptuam sa madhështore ishte kjo në të vërtetë. Unë kam ende vështirësi për të kuptuar zhvillimin brenda 565 milion vjetësh. 565 million years. That's a lot of time. Named after the Ediacara Hills. Të emërtuara sipas kodrave Ediacara në Australi. Fosile si këto janë gjetur në 30 vende, anë mban botës. Por askund nuk janë aq të plota dhe aq të mirë ekspozuara sa këtu. As here. That's beautiful. Dhe të mendosh që ato kanë ekzistuar qysh përpara periudhës Kembriane. The kind of creatures that we get in the Cambrian were Fosilet e gdhëndura që I përkasin periudhës së Kembrianit lidhen me krimbat e detit, gaforet dhe karkalecat, për të cilët ka të dhëna se kanë qenë të pajisura me mburojë dhe mbrojtje, ndërsa paraardhësit e tyre janë shumë më të thjeshtë dhe nuk na tregojnë të tilla të dhëna. and they show no evidence that they could take chunks out of each other. Let's have a look at it. Apart from that, there aren't mysteries globular shaped or So far, 30 different fossil Deri tani janë zbuluar 30 lloje të ndryshme fosilesh. Forma e tyre u ngjason degëve të fierit. Degëza të holla si gishtrinj të vegjël që zgjaten nga jashtë. outwards to branch again. Të tjera kanë formë rrethore si disqet. the very oldest thing that we would call Fosili më I vjetër duket se ka formën e specit të kuq djegës dhe është gjetur në fund të detit. Të tjera kanë kresht nga jashtë dhe objekte në qendër, dhe ne as që e kemi iden se çfarë. crust around the outside and they have objects in the center and we have no idea what they are. Por ajo që ata dinë me siguri është se në kohën e tyre, këto krijesa përbënin 85% të jetës shtazore. Dhe se ato u formua në ujërat e errta dhe të thella të një deti të panjohur, pas bregut të Afrikës, më shumë se gjysmë miliard vjet më parë. Një det I ftohtë, I rrethuar nga ishuj vulkanik. Këto krijesa jetonin në fundin e detit, por pati një shpërthim gjikant vulkanik, që nxori hi rreth e qarkëtij, duke bërë që gjithçka që përkonte me këtë mjedis të zhdukej prej atje ku jetonte dhe të ruhej në fund të masës së hirit vulkanik. The sort of experience you have here is like going Kjo lloj përvoje që përjetojmë këtu është si ajo e Pompeit dhe atyre të gjorëve që u përfshin nga hiri I nxehtë vulkanik, dhe kjo ndodhi në tokë, ndërsa në rastin ton ka ndodhur në oqean dhe duke marrë parasysh rrethanat, ndoshta nuk ishte edhe aq nxehtë, por veproi apo ndodhi pikërisht në të njëjtën mënyrë si në tokë. Hiri vulkanik I masakroi këto krijesa, I sheshoi ato dhe formoi një kresht, një mask vdekje në maj. on the seafloor and then formed a crust, a death mask over the top. Hiri vulkanik I ruajti krijesat me trup të butë, edhe ndihmoi në këtë mënyrë të zgjidhte dilemën e Darwinit, duke provuar siç kishte parashikuar aq mirë ai, se periudha para kembriane gjallonte në të vërtetë nga krijesa të gjalla. Sot kjo na lejon të spekulojmë lidhur me natyrën e këtyre gjallësave paraardhëse.
These organisms, Këto organizma, këto krijesa, nuk mund të kenë qenë algë, pasi në dyshemenin e detit nuk ka dritë. Disa mendojnë se ato janë skelete peshqish, pasi kanë formën e kurrizit të peshkut, por nuk ka asnjë provë për këtë. Nuk ka prova për ekzistencën e flatrave, dhe nuk ka asnjë provë për ekzistencën e halave. no evidence of any kind of fins. Nuk ka të dhëna për këto krijesa që mund të kenë pasur gojë ose tru, apo për ndonjë krijesë tjetër që mund të lëvizte. Ato jetonin duke u tërhequr nga sende që gjendeshin në ujin e Whatever detit. these creatures are, they don't fit. Çfarëdo që t'jenë këto krijesa, ato nuk I përkasin shumicës së krijesave që jetojnë në oqean ditët e sotme, dhe kjo e bën punën tonë akoma edhe më emocionuese, pasi jo vetëm kemi rastin të shohim format më të vjetra të jetës në tokë, por nga ana tjetër të shohim atë që mund të quhet eksperimenti më fantastik I jetës në shkallë të gjerë. Kjo është hera e parë kur jeta u ngjiz me gjithë fuqinë e saj, dhe kjo është e rëndësishme për ne. And that is important to us. Por eksperimenti dështoi, për shkak se këto krijesa të mëdha me trup të butë nuk kishin aftësinë të konkuronin apo të gjuanin krijesat e tjera. Ideja ishte se që hera e parë në historinë e njerëzimit që organizmat jetonin në paqe, krah për krah njëra tjetrës. Kjo ishte pikërisht ajo kohë kur qëngji jetonte krah për krah me luanin, e shprehur kjo në mënyrë figurative. We are the progeny of the time when life got to be large. Ne jemi produkti kur jeta filloi të gjallonte fuqishëm në shtresat e saj të shumëfishta. Diçka ndodhi në këtë shtresë gjatë kësaj periudhe, që provokojnë ndryshimin e jetës në tokë dhe që atëherë më pas ne s'bëjmë tjetër veç se hedhim vështrimin pas në kohë, sepse ndoshta nuk do të kishim qenë në këtë planet. Po të mos ishte bërë shkak ajo që ndodhi në këtë planet gjatë kësaj periudhe kohore. Forever after, really never look back. And we would not be on this planet if it hadn't been for what happened in this Ediacaran period. Në kohët e fundit, shkalla që matë periudat gjeologjike të caktuara në kohën e Darwinit, u ndryshua për të përfshirë në të një periudhë të re gjeologjike. Këtë periudhë e kemi quajtur Ediacaran. Ky është një moment I rëndësishëm pasi gjatë 130 viteve të fundit kemi pasur 11 periudha gjeologjike të përcaktuara, ndërkohë që tashmë kemi periudhën e 12, e cila është ekuivalenti I zbulimit të një planeti të ri apo të një sistemi të ri diellor. I think we better go. Shkencëtarët largohen. Por Kate Wardi qëndron atje si rojtarja e vetëshpallur e fosileve. Një lloj prej cilave u zbulua nga djali I saj. Tani ky lloj fosili ka marrë emrin e familjes së saj, China Ward. Është një rit I papërsëritshëm që Kate Wardit I pëlqen ta recitoj. China disk, China wordjaj, China mesant, bërgedja, qetësia, ektomate, pema e krishtlindjeve. Me kalimin e kohës, dal nga dal, ndërsa një oqean I lashtë u zhduk, një superkontinent u formua. Por sikurse në çdo marrëdhënie me më shumë se një partner, edhe ky bashkim që I destinuar të ishte I paqëndrueshëm. Për janë Stone pangeja shtrihej në ekuator, dhe nën të nxehtin përvolues, ai ngjizi një shumëllëshmëri të jetës. Në ditët e sotme Atlantiku I plotfuqishëm mbizotron brigjet lindore të Amerikës së Veriut. Por 400 milion vjet më parë, Atlantiku nuk kishte lindur ende. Dhe bota jon nuk e kishte marrë ende formën që ne njohim sot. Këta shkëmbinj në Nova Scotia e kishin vendin diku gjetk, majat e tyre të thepisura, shkëlqejnë edhe tani sikur të ishin zhytur thellë në qelibarin e një të kaluare më të ngrohtë, që ende djeg.
Një e kaluar ku e gjithë pjesa lindore e Amerikës së Veriut përqafonte Afrikën, ndërkohë që krokodilët dhe dinosaurët endeshin në superkontinentin zhuritës. Sot eshtrat e këtyre krijesave nxirren ende në sipërfaqe më mira nga shkëmbinjtë e Nova Scotias. Ne mendojmë se eshtrat janë të varrosura në pjesën malore, pasi gjetëm shumë prej tyre të ngjeshura pranë njëra tjetrës. Kjo është ajo që kemi konstatuar deri tani, duke vëzhguar shtresat shkëmbore. Këtu gjendet një vendodhje e madhe eshtrash, dhe paleontologja Tim Fida me kolegen Kathy Goodman po gërmon kavitetin e kraharorit të një dinosaurit të periudhës jurasike. Si po ja kalon? Mirë. Eshtrat po dalin lehtësisht në sipërfaqe. Gjenden disa kanale këtu. What I'm doing here is just carefully working around. Po gërmoj me kujdes rreth e qark kavitetit ku kanë qenë brinjët edhe duket se ato kanë qenë të gjitha të artikuluara. Po të marrim me mend se eshtrat e kurrizit të dinozaurit kanë dalë në sipërfaqe nga ky shkëmbi këtu. Edhe po punojmë për të mundësuar ekspozimin e tyre. Këtu ka një copës të izoluar eshtre. That's an isolated piece up there. It's in line with everything else. Qëndrimi im në këmbë dhe frymarrja janë vështirësuar paksa. Disa nga zbulimet më interesante që janë bërë këtu në plazhin Parsborough u kryen nga një studiues autodidakt shkëmbinjsh. I gjithë shkëmbi përbëhet nga mbetje detare. Pas një dëmtimi fizik që në fëmijëri, Elton George u përkushtua punës kërkimore gjeologjike. Sot ai është 76 vjeç dhe njëkohësisht pronari krenari i dyqanit të shkëmbinjve në plazhin Parsborough. These are baby crocodile footprint. And you can see the back foot and the front foot. Now this is a dinosaur. Këto janë gjurmë të një krokodilit të vogël dhe jo mund të vini re të dyja këmbët, të parmen dhe të pasmen. Këto të tjerat janë gjurmë dinosauri. Këtu vumë re 3 gishtrinj të mëdhej dinosauri dhe kjo tjetra është një gjurmë krokodili e cila është shumë e rrallë sepse ka pjesë lëkure në fundin e këmbës. Krokodili ka 4 gishtrinj në këmbën e pasme, ndërsa dinosauri ka 3. Dinosauri ka pasur këmbë nën vete, një lloj si qeni, që ndihmonin të ecte drejt përpara. Ndërsa krokodili ka këmbët anash, prandaj dhe kur i duhet që të hedhë një përpara, ai është i detyruar që të rrotullojë kokën edhe bishtin që të mund të bëjë lëvizjen tjetër. So when he takes a step forward, he's got to twist his head and his tail and then this way to take another step. Ai ishte vetëm 8 vjeç kur theu krahun, i dëmtim që do të përcaktonte pjesën tjetër të jetës së tij. Nëna vuri re që unë nuk isha në gjendje që të luaja baseball apo hokej dhe më tha që të merresha me diçka që më pëlqente. Kështu që unë i thash se më pëlqente që të ecja dhe të mlidhja fosile, copza shkëmbish, guac kadeti dhe prej asaj dite kjo ka qenë dhe puna ime. Në fakt, unë kur nuk e hedh vështrimin pas në kohë. Thjesht e aduroj këtë vend, kur gjendem në plazhe, thjesht haroj se pjesa tjetër e botës ekziston. Me të vërtet kështu bëj. Që prej vdekjes së bashkëshortes, bota duket shumë e zbrazët për Eltonin. Të gjej kohën për të qenë këtu është e vështirë, sepse atij i duhet të administrojë vetë dyqanin. Ai mbetet një koleksionist i përkushtuar i të gjitha llojeve të fosileve. Të gjitha ditët, kur kisha mundësi që të isha i lirë, nuk them më. Fosilet na tregojnë një histori, prandaj dhe më pëlqen që të eci dhe të gjej fosile dhe gjatë gjithë këtyre viteve unë kam gjetur gropa rëre me fosile, gaforet fosilizuara, merimangat fosilizuara, brumbuj të fosilizuar, si dhe fosile të tjera rrethore të cilat ngjajnë me krahët e fluturave. Kur jetoja me bashkëshorten time, kisha zakon që të ngresha në 6:30 të mëngjesit dhe të dilja për të mbledhur fosile apo minerale, ndërsa ajo qëndronte në dyqan. E kjo ishte si thuash koha e erës së dur për velat e mia. She was the wind beneath my wings, always, you know.
Në të njëjtën zonë, gati 20 vjet më parë, Paul Olsoni dhe një koleg i tij zbuluan një varrez përbindshësh plot me kafka, dhëmb dhe nofulla dinosaurësh. Rezultoi që ajo do të ishte koleksioni më i madh i fosileve të një periudhe me rëndësi jetike për historinë e jetës në tokë. Një kufi kohor miliona vjet më parë, që shënonte mbarimin e periudhës Triasike edhe fillimin e periudhës Jurasike. Ky zbulim është një gjetje e jashtëzakonshme dhe më e mira e kryer ndonjëherë në Amerikë. Por për Olsonin, një paleoekologjist nga Universiteti i Columbia i New Yorkut, pasojat e saj shtrieshin përtej emocionit të zbulimit. Unë kuptova se ky ishte në fakt një zbulim i madh, që na bënte të ditur diçka unike për periudhën kohore gjeologjike, diçka që nuk e kishim ditur më parë. Të dhënat tregojnë për një shfarosje në masë, zhdukjen e shumë specieve, përfshi këtu edhe konkurrentët e dinosaurëve. Nuk ishte asnjë prej organizmave të njohura të periudhës të Triacenit. Të gjitha ato ishin zhdukur. There was a catastrophic mass extinction. Ka pasur një shfarosje në masë me përmasa katastrofike, që zhduku më shumë se 15% të gjitha llojeve të krijesave që jetonin në tokë, dhe të mbjetuarit janë pikërisht ata që kemi gjetur këtu në këtë zonë, përfshi krokodilët e vegjël, dinozaurët, gjitarët dhe zvaranikët. Këto ishin krijesat që popullonin tokën. Ne i gjejmë ato këtu me shumicë, pjesërisht për faktin se ndarja e kontinentit prodhoi një sër basenesh të vogla që luajtën rolin e gropave natyrore, ku mbetën të depozituara fosilet e kafshëve dhe bimëve që popullonin këtë zonë. Praktikisht, kjo është ajo që na dhuroi këtë maket të mrekullueshëm natyror për ruajtjen e fosileve. So it's plate tectonics itself that gave us this wonderful fossil assemblage. Gjatë kohës kur ndodhi kjo zhdukje masive, brenda bashkimit të kontinentit Pangea, filluan të shfaqeshin shenja deformimi. Për gjatë vijave të paqëndrueshme shkarse, vulkanet filluan të çlironin nxehtësi. Do duheshin miliona vjet që martesa të prishej, sepse të qarat po thelloheshin. Pothuajse 2 milionë vjet më parë, pati një aktivitet të fuqishëm vulkanik. Pjesa më e madhe me qendër këtu ku sot gjenden Shtetet e Bashkuara, por zgjatimet e tij arritën deri në malin Arkala, ku në sipërfaqe shpërthyen çarje të thella vulkanike. I vendosur që t'i detyronte kontinentet të shkëputeshin, një oqean i ri arrogant po trokiste në portën e tyre, duke kërkuar me ngulm që të vinte në jetë. Përreth mund të shihni rrënojat e këtij shpërthimi të lashtë vulkanik, që do të varroste përpjekjen e dështuar të krijimit të një oqeani. Natyrisht, po të kishte qenë i suksesshëm, atëherë Nova Skocia do të bashkohej me Afrikën edhe, dhe tani do të ishte në anën tjetër të oqeanit Atlantik. Por ajo përpjekje fillestare rezultoi e pasuksesshme. Shpërthimet e lavës u bën të vazhdueshme, duke çuar në krijimin e një superkontinenti të ri. Por deri në çfarë masa e provokuan ato shfarosje në masë të këtyre krijesave? Pyetje të tilla e nxitën Olsonin që të largohej nga Nova Scotia, edhe të nisej drejt një kontinenti tjetër. Afrikës. Që në fillimet e lindjes si kontinent, shtrihej pranë pjesës lindore të Amerikës së Veriut, por që tashmë shtrihej 8000 kilometra larg. Ende lexohen në shkëmbijin vulkanik të këtyre maleve provat e asaj ndarjeje të dhunshme të kësaj familje. Që prej asaj kohe, si binjakët e ndarë pas lindjes, ata kanë shkuar në 2 drejtime të ndryshme. Sot Maroku, i gjendur në pjesën veriperëndimore të Afrikës, mbetet vetëm një hap larg ekuatorit. Një vend që vibron nga nxehtësia dhe ngjyrat, muzika dhe kultura e lashtë.
Marrakeshi duket se është më egzotik se sa thjesht një treg në një zonë bregdetare. Por ngjashmëria familjare kthehet në të kuqen e ngrohtë të maleve Atlas. Malet Atlas e trashëgojnë emrin e tyre nga perëndia e lashtë greke, fuqia kolosale e së cilit nuk e linte qiellin të binte mbi tokë, duke e mbajtur atë mbi krah. Pikërisht e këta shkëmbinj si vëllezër, Olsoni, kolegu i tij Muhabet Debduhani, edhe Jessica Whiteside të Universitetit Brown në Rhode Island, shpresojnë të gjejnë përgjigjen e pyetjeve që lidhen me zhdukjen e Mars dhe pasojat e tyre afatgjata. We knew that we had a mass extinction. Ne e dim se ka ndodhur një shfarosje masive, por nuk kemi një ide të qartë se si ka ndodhur kjo dhe cili ka qenë mekanizmi specifik vrasës. Ajo që duhet të bëjmë është të kërkojmë përshenjat e atyre llojeve të bimëve që kanë ekzistuar atëherë dhe që u zhdukën. Duhet të vëzhgojmë llojet e ndryshme të karbonit të ruajtur në përshkëmbinj. Ne I shohim gjurmët e izotopeve të karbonit të regjistruara te këto fosile. Paleoekologjistja Whiteside beson se shpërthimi vulkanik gjatë periudhës kur ndodhi shfarosja në Mars shkaktoi një ndryshim katastrofik të klimës. Deri tani vëmre një ndryshim dramatik në marrëdhënien e izotopeve që më tregon se ekziston një shkëputje ose paqëndrueshmëri në ciklin e karbonit. Ndaj, unë po vëzhgoj seksionet e shumë fishta në mënyrë që të them nëse ka një paqëndrueshmëri globale që pasqyron ndryshimet lokale dhe ato rajonale. Dhënat e zonjës Whiteside na çojnë tek ndryshimi I klimës në shkallë globale. Sasi të mëdha dioksidit karbonit u përhapën në atmosferën e tokës, duke provokuar rritjen e temperaturave gjatë periudhave gjeologjike triasike dhe jurasike nga 40 në 55 gradë Celsius. Vetë lëvizja e lavës mund të ketë prodhuar gjithashtu sasi dioksidi karboni. Lëvizja e lavës në vetvete do të përfaqësonte në të vërtetë episodin përfundimtar që shtrihet nga Amerika e Veriut në Afrikë. Ky shpërthim pati një shkallë pabesueshmërisht të madhe gjatë gjithë rrugës së tij nga Franca jugore deri në Brazilin deri në qendër të Afrikës perëndimore, pra në një sipërfaqe teje të madhe me miliona kilometra katror, në fakt 10 milion kilometra katror, duke u përkështu në një nga ngjarjet më madhështore të historisë së jetës në tokë. Kjo lavë doli nga disa vija gjigande, që në vetvete ishin individuale, nga 500 deri në mijëra kilometra të gjata, që me një shtrirje kaq të madhe prodhuan miliona tonelata lavë të nxehtë, e cila u lëshua me forcë mijëra metra lart në ajër. Historia e krijimit të jetës është shoqëruar me disa ngjarje të rëndësishme, gjatë të cilave ka patur katastrofa natyrore të shoqëruara me zhdukje masive, dhe në veçanti me këtë katastrofë natyrore të shkaktuar gjatë periudhës triasike dhe jurasike nga efekti serë në nivele shumë të larta të dioksidit të karbonit. Në atë kohë ka pasur temperatura të tilla aq të larta sa organizmat në pjesën më të madhe të rajoneve kontinentale e patën të pamundur të ekzistonin. Sot
Ne shohim një paralele të asaj që ka ndodhur dikur me specien ton, që ekziston prej një kohe shumë të shkurtër, brenda së cilës ne kemi arritur të djegim aq lëndë fosilesh dhe të shkatrojmë aq shumë habitate duke u shndëruar në një burim grabitqarësh, duke ecur kështu ndoshta drejt një zhdukje të gjashtë masive. Ose kemi krijuar në të vërtet një forcë gjeologjike me anë të së cilës po e ndryshojmë kaq shumë sistemin ton klimaterik. Pjesë e kohë është dashur tokës të rigjenerohet. Nuk ekziston asnjë mënyrë për të matur sa kohë do t'i nevojitet mjedisit dhe organizmave që të rigjenerohen nga kjo gjë. Ndaj për këtë arsye ne vëzhgojmë të kaluarën, prej së cilës ne kemi mësuar se 99% e specieve që kanë jetuar në tokë janë zhdukur nga faqja e dheut, por jeta ka qenë në gjendje të rikthehet dhe të lulëzojë akoma edhe më shumë se më parë. To become even more diverse than it was previously. As Ikën e veriut nga Afrika, një oqean I ri arrogant erdhi në jetë. Burst through into life. Ai do të flas. E ndërsa ai rimodelon botën, kushton emri të cilit do të thot babai I Atlantikut. Hapja e këtij oqeani ndryshoi dinamikën e pllakave tektonike në të gjithë botën. Oqeani paqësor filloi veçanërisht të kontraktohej me shpejtësi ndërsa bregu perëndimor I Amerikës së Veriut, Kanadas dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës e ndryshoi mjedisin e tij plotësisht, pasi I gjithë procesi I subduksionit filloi në të vërtet me ritëm të shpejt në bregun perëndimor dhe ka vazhduar të jetë I tillë deri në ditët e sotme. Kjo pra, është arsyeja pse bregu perëndimor I Amerikës së Veriut ka veprimtari aktive vulkanike dhe preket nga tërmetet veçanërisht në zonat ranore. Një paqëndrueshmëri tektonike kjo që filloi në kohën kur lindi Oqeani Atlantik. Është si një rrahje zemre, si një puls që rre gjatë gjithë historisë së krijimit të botës. Ka pulsime të aktivitetit vulkanik dhe pulsime të lëndës ushqimore, por oqeanet, edhe mbështetja për këtë, është aktiviteti I pllakave tektonike. Nëse ju pëlqen në historinë e tokës një këngë me një ritëm shumë të fortë, atëherë na nevojitet që t'i kuptojmë këto ritme, pasi në këtë mënyrë do të kuptojmë llojet e ndryshimeve të natyrës. Dhe grafikës zbuloni konfliktin epik të shekullit të 20, dokumente, dosje dhe fotografi na japin një dimension të ri të strategjive dhe betejave të luftës së dytë botërore. Lufta e dytë botërore me ngjyra. Të mërkurën, ora 22 në Trink History. Mirë se vini në vendin e shijes edhe gustos së bukur. Një vend ku vetë jeta është një formë arti. Një vend ku është bukur të dashurosh. Dhe pija. Historia dhe tradita vlerësohen me shumë seriozitet. Këta element nuk janë thjesht pjesë që zbukurojnë jetën. Ata janë vetë jeta e bukur. La belle vie. Pa dyshim për atë që është e mirë në jetë, ky është një vend që për të gjithë ne solli në botën moderne revolucion. Kjo është Franca.
Dhe kjo është ajo çfarë sjell ende vazhdojnë. Ndryshimi është i dobishëm. Këta janë burrat dhe gratë franceze në balë të revolucioneve të panumërta të epokës moderne. Një Francë të rësisht e re po lind. Ndiqini këta njerëz dhe do të shihni vetë Francën e sotme. Prej kohësh, Franca ka qenë kryeqendra emocionale dhe intelektuale e Evropës, sikurse edhe kryeqendra gjeografike e kontinentit. Pra Franca është mendja dhe zemra e kontinentit. Por nuk është vetëm Parisi ai që identifikon këtë vend. Në të gjithë vendin, një brez i ri po i jep një kuptim asaj se çdo të thotë të jesh francez. Në lindje, në Alpet franceze, shefi Mark Veira përfaqëson një ndryshim radikal në kuzhinën e mirënjohur vendase. Në jug perëndim, sporti dhe tradita janë vënë në provë nga toreadori Christophe Clarion, i cili po ringjall një mënyrë të hershme të jetës dhe vdekjes. Rreth 160 kilometra nga brigjet në brendësi të vendit, alpinisti Allen Robert sfidon ligjin civil, madje edhe ligjet e gravitetit. Në kufirin lindor, Michel Chabrion po sfidon ca rregulla shumë të hershme lidhur me atë se çfarë pune duhet të bëj një grua. Ndërsa në kryeqytetin e vendit, në Paris, Sebastian Foucault i jep një kuptim elegant dhe spektakolar, një lloj të ri sporti shumë të veçantë, një përzierje e shpejtësisë, kërcimit dhe magjisë. Më 14 korrik të çdo viti, Franca organizon një festë jashtëzakonshme publike. Në mënyrë krejt ironike, kjo fest është tradicionale, edhe pse përkujton një revolucion, rrëzimin e një monarkie në vitin 1789. Kjo është dita e Bastijës, kur një burg i Parisit u detyrua t'i lindte të lirë të burgosurit të tij për t'u lënë vendin të pasurve dhe njerëzve famkeq. Është dita e pavarësisë në stilin francez. Finalja e madhe e kësaj feste do të zhvillohet në kullën Eiffel. E ndërtuar në përvjetorin e 100 të revolucionit francez, ky monument prej hekuri konsiderohej një rrezik ndaj jetës kur ai u ndërtua në vitin 1889. Ndërkohë sot, kulla Eiffel pret të paktën 6 milion turistë në vit, duke u zhndërruar në ikonën e padiskutueshme të Francës dhe njëkohësisht në monumentin më të vizituar të botës. Sonte, rreth gjysmë milioni njerëz janë mbledhur poshtë saj për të qenë dëshmitarët e shpërthimit më spektakolar të fishekzjarreve në historinë e Francës. Dhe që gjithçka të shkojë sipas parashikimit, është në dorë të një njeriu të vetëm. Interesi i njerëzve është jashtëzakonshëm. Ata presin shumë nga ne. Asnjë shfaqje e këtyre përmasave nuk është realizuar ndonjëherë. Prej më shumë se 3 muajsh, Christophe Bertoneau ka punuar pa pushim për realizimin e shfaqjes më madhështore të fishekzjarreve në histori. Të vonuar në instalimin e fishekzjarreve mbi bazën e një afati të përcaktuar që më parë, instaluesve u duhet ende të çojnë 16 ton eksploziv në kulmin e kullës. Për Kristofin, nata e sotme shënon kurorëzimin e një pune 15 vjeçare, një ëndër që mori jetë nga një dashuri tepër e zjarrt. Më e zjarrta në fakt, Kristofi është i dashuruar pas zjarrit. Të gjithë njerëzit janë të magjepsur pas zjarrit, por disa njerëzve u pëlqen t'i afrohen më shumë flakës. Nëse synoni të krijoni një spektakël fishekzarrësh, së pari ju duhet që ta doni vetë zjarrin. Zjarri ishte dikur arma e përzgjedhur e revolucionarëve dhe me sa duket vazhdon të jetë ende i tillë. Gjallëria e Francës së sotme bazohet te revolucioni. Kjo është dita kur parisienët u shliruan. Pra revolucioni është i rrënjosur fort në traditën e Francës. Kështu, në
dituarën e tyre të zhurmshme, Kristofi e di shumë mirë se spektatorët e tij mund të mos ia falin çdo pasaktësi. Dhe për rrjedhoj, tensioni rritet. Por Kristofi nuk është i vetmi francez në vorbullën e një betejë epike. Afro 800 kilometra në juglindje të Parisit, në Alpet franceze, shtrihet një prej formacioneve gjeologjike më të frikshme të Francës. Lugina Verdon. Këta shkëmbinj gëlqeror të thikt zbresin në një thellësi prej më shumë se 360 metrash, duke u konsideruar si kanioni më i thellë në të gjithë Evropën. Por një njeri arrin ta vendosë nën kontroll dhe ta zotëroj këtë peizazh të ashpër. Ai është alpinisti më i madh dhe i famshëm i botës, Alain Robert. Madje edhe në Francë, Alenin e quajnë me emrin njeriu Merimang. Aleni ngjitet në këto faqe të thikta dhe në objekte të tjera pa përdorur litar sigurues. Ky është një lloj alpinizmi që quhet ngjitja e lirë vetëm. Një gabim i mundshëm sado i vogël do të thotë gati vdekje e sigurt. Mua më pëlqen të rrezikoj pak, sepse kjo e bën jetën time më interesante, krahasuar me një jetë pa rreziqe. Aleni është i rritur rreth 160 kilometra larg luginës Verdon, në fshatin mesjetar Pizenas. Që në moshë fare të vogël, ai kuptoi se ngjitja ishte më shumë se forcë dhe shtërvjeltësi. Që prej fillimeve të mia, besoj e kam kuptuar se kjo që bëj unë është më shumë mendore se sa fizike. Aspekti fizik është i lidhur vetëm me stërvitjen, që do të thotë se gjithkush mund të stërvitet, por të jesh i qëndrueshëm mendërisht është diçka krejt ndryshe. Unë jam në gjendje të ngre peshën e trupit tim lart me një dorë, apo edhe me një gisht. Vite më parë. Ndore. Edhe fiziku luan. Në 1982, Aleni ra nga gjysma e faqes një shkëmbi dhe ishte pranë vdekjes. Nga rrëzimi mbeta në gjendje kome, kocka e legenit dhe e thembrës më thyen, po ashtu edhe kafka e kokës, hunda dhe kockat e faqes. Aleni mund të kishte vdekur, ose mund të kishte mbetur për jetë në karrigen e invalidit. Por alpinistët janë të prirë për të qenë kokfort. E pamundura është ajo që duhet të mposhtet. Edhe pse njerëzit mendonin se nuk duhet kanë vendosur që të përpiqem. Aksidenti ndryshoi përgjithmonë Alenin, por sigurisht jo në aspektin e kujdesit, por në një drejtim krejt të ndryshëm. Më parë, ai u besonte litarëve për ngjitjet e tij të pazakonta, dhe ata e tradhtuan. Por ai nuk do të tregohet më kurrë budalla. Shkëmbi i parë ku Aleni provoi të ngjitej ishte faqja e thiktë vrastare e luginës Verdon. Por tani kishte një problem tjetër. Aksidenti i kishte lënë një pasojë Alenit. Marramendjen. Po ngjitesha dhe kisha pak marrje mendsh, një lloj sikur jeni i pirë. Megjithatë arriti ngjitem dhe pse e ndjej që e nuk do të thosha se jam i çmendur. Por të paktën po bëj atë që dua. Në vitin 1993, kur u ngjit në këtë faqe shkëmbi, 360 metra të lartë pa litar sigurues, Aleni u shpall rekordmeni i botës. Tani, ai është në kërkim të sfidave të reja në Parisin e një lloji tjetër. Në Francë, koha e lirë është e drejtë e njerëzve e përcaktuar me ligj.
që prej viteve 30, askush nuk mund të detyrohet të punojë më shumë se 35 orë në javë. Dhe një punëtor i mesëm francez ka të drejtë të pushojë 7 javë të paguara çdo vit. Është një shoqëri që punon për të jetuar dhe nuk jeton për të punuar. Dhe në këtë vend, koha e pushimeve është thuajse gjithmonë e shoqëruar nga ushqimi. 9 në 10 familje franceze e hanë së bashku vaktin kryesor të çdo dite të javës. Por ushqimi francez nuk është plotësisht i shëndetshëm. Francezët kanë pasur sukses me një kuzhinë që mbështetet në përdorimin e mishit të kuq, ajkës së qumshtit. Konsumojnë 4 herë më shumë gjalp, 60% më shumë yndyrna të lëngshme se amerikanët. Por në një botë gjithnjë e më shumë të vetëdijshme për shëndetin, revolucioni po përfshin edhe kuzhinën franceze. Në Alpet franceze, një shef radikal po mos hyn bastijën e fundit të kulturës franceze, kuzhinën. Në një kuzhinë që në të vërtetë ngjan një laboratori, njeriu që shumë e konsiderojnë si shefin më të mirë të kuzhinës në botë, po e çon menyn franceze të ushqimit në një nivel që askush nuk e ka çuar më parë. Ky është Mark Veira. Ai i krijon ato pa miell dhe vezë, duke përdorur në vend të tyre pure në një lloj qepe dhe lakre. E veçanta është se duke përdorur më pak yndyrna shtazore, kam arritur të shpik shije më të mira që kanë më pak gjalp dhe krem qumshti. Të gjitha këto shije dhe këto perime janë më të shëndetshme kur nuk përdorin yndyrë. Kuzhina franceze është shumë tradicionale dhe tepër konservatore, një lloj si vetë populli francez. Sipas mendësisë sime, gjërat duhet fillojnë të ndryshojnë nga pak për treguar se ne mund ta shndrojmë kuzhinën tonë në një kuzhinë të shekullit 21. Mënyra se si Marku arriti majat e kuzhinës dhe të artit të gatimit është legjendare. I rritur në një fermë të vogël alpine, qëndrimi i tij rebel ishte shkaku i përjashtimit nga shkollat më të mira të kuzhinës, një arsye që e bëri atë të mësonte gjithçka vetë. Sot ai është një prej shefave të vetëm të nderuar me çmimin më të lartë të kuzhinës franceze. 3 yje Michelin për secilin nga 2 restorantet e tij. Këtu, në restorantin La Ferme de Mon Père, klientët e rregullt dhe kafshët shtëpiake qëndrojnë së bashku në dhomën e ngrënies. Por surprizat nuk mbarojnë këtu. Kjo nuk është e verdha e një veze të pazier. Ajo është gatuar për 9 orë në një temperaturë 57 gradë Celsius që t'i mbetet vetëm e verdha. Pastaj, Marku e mbulon të verdhën e vezës me brumë të përgatitur me miell misri, të cilën pastaj e shyt në një tretësirë që e forcon brumin. Një lëvozhgë re krijohet. Ja, është sërish një vezë. Pak a shoqëruar me pastën e koprës së egër. Klientëve mund t'ju duhet të presin edhe më shumë se një vit për të bërë një rezervim në këtë restorant dhe një vakt për 2 persona, pa përfshirë faturën e verës, natyrisht. Një restorant duhet i befasojë klientët pasi kushton shumë. Një vakt në këtë restorant duhet që të jetë një kujtim i paharrueshëm. C'est très important. Dita amerikane. Një çaj barishtesh me pak kalori, të cilit i shtohet aromi amballi që Marku e ka mbledhur në pyllin pas restorantit të tij. Vendi ku ai gjen shumë prej përbërësve të tij sekret. Këto pyje janë vendi ku Marku luante kur ishte fëmijë. Kujtimet e shëtitjeve të dikurshme së bashku me baban e tij janë një frymëzim i jashtëzakonshëm për të. Étant adolescent, il y a une bibliothèque qui s'est mise en place. Kur isha adoleshent, në trurin tim ishte krijuar një bibliotekë aromash. C'est échelonné dans mon cerveau, c'était le goût du cumin sauvage. Kopra e egër që i shtohet djathit, spinaqi i egër për supë, les myrtilles qu'on mettait en conserve. të gjitha aromat e paharrueshme që kisha fiksuar në mendje. C'est comme ça structuré.
Marku frymëzoi nga dashuria që babai i tij kishte për tokën. Ajo që ai ofron është nostalgjia e shkrirë në gatim, historitë personale të konvertuara në ushqim. Kam pasur fatin të marrë mësimin më të mirë në botë. Kjo sepse të dy prindrit e mi ishin fshatar. Për francezët fjala fshatar nuk përbën thyerje. Të jesh kaq i afërt me tokën është një nder. Ky është një vend kujtimesh që ruaj për prindrit e mi. Nuk besoj se mund të ketë gjë më të fuqishme në jetë, se sa të duash dhe të kujtishme se sa të harosh. Parisi është në qendër të gjithçkaje franceze. Ky qytet lindi në brigjet e lumit Sena, në udhkryqet e lashta të rrugëve tregtare të galëve dhe romakëve. Ky qytet e ka mbizotëruar kulturën franceze prej gati 2000 vjetësh. Sot, me më shumë se 11 milion banor, Parisi është 5 herë më i madh se çdo qytet tjetër francez, dhe në të banon 1 në çdo 6 francez. Parisi është destinacioni më i madh turistik në botë dhe vizitohet nga më shumë se 30 milion turist çdo vit. Përgjatë brigjeve të Senës, lindin histori dashurie. Francezët duket sikur janë përjetësisht të dashuruar, dhe kështu do t'jenë. Të paktën kështu shpresojmë. Megjithatë ka shumë pamje të këtij qyteti, disa prej të cilëve janë të mistershëm. Ndryshe nga ai që shohin miliona njerëz çdo vit, ekziston edhe një Paris tjetër. Ky është Parisi që njohin të gjithë, por tani do t'ju tregoj Parisin tim. Ky është Sebastian Foucault. Ai i përket një brezi të ri artistësh. Arti i tij njihet si vrapim i lirë, që në frëngjisht i thon parkour. Është një lloj baleti që zhvillohet në kulmet e çative përmes një xhungle urbane. Shumë njerëz mendojnë se parkouri është një lloj sporti. Sigurisht është një lloj aktiviteti fizik, por për mua është më tepër një formë arti. Nëse para keni një pengesë, thjesht përdorni trupin për ta kapërcyer atë. Ky është parkouri. This is parkour. Është e qartë se parkouri është një formë arti vetëm për personat shumë të shëndetshëm dhe të rinj, por është edhe balet, sikurse do të ishte për Bahun dhe Kitsin hip-hopi. Ky sport është mjaft i përhapur në periferinë Evry, një komunitet emigrantësh rreth 40 kilometra larg qendrës së Parisit. Qytetarët që banojnë këtu janë kryesisht nga ish kolonitë franceze të Afrikës së Veriut. Megjithatë, jeta e rrugës së qyteteve afrikane këtu duket shumë e largët. Arkitektura e tij duket sikur është projektuar me qëllimin për t'i izoluar. Me një nivel papunësie të rinjve mbi 40% dhe një shkallë krimi çdo vit në rritje. Këto geto janë shkaku i protestave publike në Francë. Por për Sebastian Foucault, kjo xhungël groteske prej betoni përfaqëson mundësi të mëdha. Pra, ky është vendi ku jam rritur, sheshi im i lojrave. Kur ishim fëmijë luanim me litar dhe me lojra të tjera të ngjashme. Njëkohësisht ne kemi praktikuar këtu edhe parkurin apo vrapimin e lirë. Sebastiani dhe shokët e tij e morën frymëzimin nga arkitektura e viteve 60 të lagjes së tyre. Natyra e dobishme e kësaj arkitekture duket se nuk i ka frenuar ata as pak. Ata i përfytyronin lëvizjet dhe elegancën në një skenë jashtëzakonisht të madhe. E konsideron qytetin tënd si një histori të madhe ku mund të krijosh aventurën tënde. Kur ishim fëmijë krijonim situata të tilla. Më ndiq mua. Kujdes nga krokodili. Sigurisht nuk ishte krokodil, por me imagjinat mund të kesh ku të duash. Tani, edhe pse ka mbushur 32 vjeç, Sebastiani kurrë nuk e braktisi ëndrrën e tij të fëmijërisë.
Ai u mbajt pas kësaj ëndre, duke përsosur më tej teknikën e tij dhe duke shndërruar vrapimin e lirë nga një lojë në një mënyrë jetese. Është shpirti dhe trupi një mënyrë për t'i bashkuar ato. Sebastiani është ai që francezët e quajnë gjurmus, jo vetëm një atlet, por edhe zbulus i rrugës në jetë. Ky sport e ka ndihmuar Sebastianin të dalë jashtë getos dhe të hyjë në një botë më të gjerë. Ai pozon për paparacët, shpesh është imazhi shumë reklamave dhe ka luajtur role në filmat më të njohur. E di që kam punuar shumë për të arritur deri këtu. Asgjë nuk ka ardhur vetë. Jam i vetëdijshëm për origjinën time. Dhe kur nuk isha menduar më parë se do t'isha këtu ku jam sot. Është e pabesueshme, nuk mendoj se njerëzve u kushton kohë që të ndrojnë dhe të shpresojnë. Është e rëndësishme që të kesh pasion apo diçka të përafërt për atë që ndron. Ne kemi zbuluar një mënyrë të re për të shprehur veten tonë. Të kesh shpirt krijues dhe të besosh në atë që do të bësh, është gjëja më e rëndësishme. Sebastiani po krijon të ardhmen e Francës së re. Në një pjesë tjetër të vendit, ky komb lufton ende me të kaluarën e tij. Nga 10 milion njerëz që humbën jetën në 2 luftrat botërore, më shumë se 4 milion vdiqën në tokën franceze. Ky është aspekti negativ i të jetuarit në një vend të bukur dhe të pasur, pasi kjo ngjall zili. Gjithkush do ta dëshironte dhe nuk do ta ndalonte asgjë në kuptimin e mirëfillt të fjalës për të arritur këtë. Brezat të tërë këtu janë dëshmitarët e heshtur të betejave të tmerrshme, që i dhanë formë Evropës moderne. Është e pabesueshme, por kjo e kaluar e dhunshme vazhdon të vrasë edhe sot e kësaj dite në fshatrat e Francës. Është një kërcënim që Michel Chabriot e njeh jashtëzakonisht mirë. Djali im i vogël është 10 vjeç. Ai do që unë të bëj një punë tjetër, por ai njëkohësisht e kupton se unë jam e dhënë shumë pas punës sime dhe që nuk do të isha e lumtur nëse do të punoja në një zyrë. Kështu që ai e pranon këtë. Kur iki në punë në mëngjes, jam e ndërgjegjshme që ka mundësi edhe të mos kthehem më në shtëpi. Michela është një eksperte e çminimit të bombave. Çdo ditë ajo rrezikon jetën e saj për ta bërë Francën një vend më të sigurt. Ajo jeton dhe punon në krahinën e Alsasës, ku Franca ndan një pjesë të kufirit me Gjermaninë. Në këtë vend, gjatë luftës së dytë botërore, janë lëshuar të paktën 600.000 tonelata bomba, që kanë shkatëruar 1 milion shtëpi të francezëve dhe kanë fshirë nga harta qytete të tëra. Por problemi është se 1 në 3 nga bombat e lëshuar atëherë nuk kanë shpërthyer. Michela dhe kolegët e saj e kalojnë ditën duke pritur telefonatat e njerëzve për eksploziv të mundshëm. Sot, Michela do të vëzhgojë një objekt që është gjetur në kopshtin e kësaj shtëpie fshati. Ku e zbuluat? E zbulova atjetej në një qoshe të shtëpisë. E gjete kur po punoje në bahçe? Po, e gjeta ndërsa punoja dhe unë dhe fillimisht mendova se godita ndonjë copë guri. E pash më nga afër dhe ishte kjo. Mos u afro. Por nuk është një gur, është një granat. Po të shpërthej, ciflat e granatës do të vrisnin këdo brenda një rezeje prej 75 metrash. Eksplozivi është ende brenda, që do të thotë se granata është ende aktive. Kështu që nuk duhet lejojmë të ndodhë gjë.
Kjo granat mund të jetë një fuqie të vogël, por ajo është një prej afro 2000 të tillave, të cilat janë vdekjeprurse dhe që duhet të shpërthehen çdo muaj. Njësia franceze e çmimit kryen çdo vit më shumë se 12.000 misione në të gjithë vendin. Pra, në një farë mënyre, lufta e dytë botërore ende vazhdon. Kjo njësi ka 12 tonë eksploziv gjatë këtij viti. Për mua dhe kolegët e mi, kjo është një punë e vazhdueshme. Të paktën edhe 500 vjet për ta pastruar plotësisht territorin e Francës nga këto bomba. 4, 3, 2, 1, feu! Michela është e vetëdijshme për rreziqet e këtij profesioni, por ajo ndërkohë ndjen se u detyrohet kolegëve dhe vendit të saj. Është e vërtetë se si nën që jam, duke kryer këtë detyrë, unë mbroj familjet franceze dhe për këtë jam krenare, shumë krenare. Që prej luftës së dytë botërore kanë humbur jetën 617 antarë të njësisë së çmimit. Ata dhe ushtarët e luftës së dytë luftuan për të njëjtin qëllim. Për lirinë. Statuja e lirisë është një ikonë amerikane. Mirë po kjo statujë që po shihni tani nuk është në New York, por në Paris. Kjo statuj është një version i përmasave më të vogla i asaj që ju dha Shteteve të Bashkuara nga qeveria franceze në vitin 1886. Liria përfaqësohet nga figura simbolike e një gruaje që francezët e quajnë La Marianne. Imazhi i saj mund të shihet në mijëra statuja të ngritura në të gjithë vendin. Të gjitha këto statuja ndryshojnë shumë pak nga njëra tjetra dhe përfaqësojnë gruan franceze në një vend ku roli i saj në shoqëri është ende në evoluim. Për femrën franceze, liria e botës moderne ka ardhur shumë më vonë se sa në shumë vende të tjera. Vetëm pas luftës së dytë botërore, gratë franceze fituan të drejtën e votës. Deri në vitin 1965, gratë në Francë nuk lejoheshin të punonin pa aprovimin e bashkëshortëve të tyre. Por Franca po ndryshon. Sot, gjysma e grave franceze janë të punësuara, ndërsa një brez i ri grash po i ka përcen kufijtë e asaj që një grua mund të arrijë në Francë. Për shekuj me radhë, Franca nuk ishte një mbretëri e vetme e bashkuar. Ky vend përbëhej nga disa dukate dhe principata që shpesh ishin në luftë me njëra tjetrën. Shumica e kështjellave që kontrollonin vendin, prej kohësh janë rënuar. Por kjo botë e vjetër ekziston ende në 22 provincat e Francës. Është e fuqishme në secilin prej këtyre rajoneve. Rreth 50% e fshatarëve francezë jetojnë brenda një rrezeje prej 40 kilometrash nga vendi ku kanë lindur. Secila provincë e nderuan kuzhinën e saj tradicionale dhe prodhuesit e ushqimeve kanë identitetin e tyre lokal të mbrojtur me ligj. Shampanja mund të prodhojë konjaku vetëm në rajonin Konja nëse djathi Roquefort do të prodhojë në një vend tjetër që do të gjendej më shumë se 160 kilometra larg qytetit Roquefort. Kjo është zona Camargue e formuar në deltën më të madhe në Evropë, e cila ndahet me ujë nga pjesa tjetër e territorit të Francës. Izolimi ka çuar në krijimin e një mjedisi të pasur me specie të pazakonta. Shpend të rrallë, si zogjt ngjyroz flamingo të Evropës, jetojnë së bashku ndur të lirë në këtë vend që në kohët parahistorike. Por kafsha që është demi, i adhuruar më shumë se kafshët e tjera të këtu jetë mbret. Në fshatra si Salon de Giraud, gjithçka sillet. Restorantet këtu shërbejnë biftek demi dhe ver demi, ndërsa dyqanet shesin këpucë dhe xhaketa të prodhuara me lëkurën e demit.
Por aktiviteti më tërheqës këtu është ndeshja e përvitshme me dema. Për 4 javë me radhë çdo vit, më shumë se 90.000 spektator mblidhen në Camargue për të ndjekur këto dy luftime. Kristof Klarion është truprerës. Por këtë vit, për herë të parë, ai do të hyjë në arenën e ndeshjes me demat. Mbaj mend që kur isha fëmijë shumë i vogël, shkonim për të parë ndeshjet me demat dhe unë u pasionova shumë pas këtij sporti. Edhe ja sot, jam bërë një toreador. Nëse Kristofi fiton, ai do të ketë shansin t'i bashkohet grupit të toreadorëve të përhershëm. Por për të fituar, Kristofi t'i duhet të përballojë çaste të tmerrshme frike dhe brirë shumë të mprehtë. 7 korrik. Është dita e vrapimit me dema, që shënon edhe fillimin e garave me demat. Demat dalin nga një kish 400 vjeçare. Ndryshe nga garat me demat të Spanjës, asnjëra prej këtyre kafshëve nuk vritet apo plagoset nga toreadorët. Këtu, demi ka një rip të ngjitur në brirët e tij. Detyra e toreadorit është të pres vetëm ripin me një sharrë të vogël me dhëmbësa. Kristofi është i vetëdijshëm se çdo hap i gabuar në vrapimin me demin mund të të çojë drejt vdekjes. Rreziku është gjithmonë i pranishëm në çdo çast. Gjatë garës është e mundur që të rrëshqasësh, sepse duke mos e vënë këmbën në shkallë kur hidhesh për të ikur demit, mund të humbësh ekuilibrin edhe të rrëzohesh. Mendoj se të gjithë kanë frikë nga kjo. Ai që nuk do të kishte frikë me siguri që do të ishte një i çmendur. Gjatë të gjithë garës, 12 toreador personi që pret më shumë ripa nga brirët e demave është fituesi i garës. Është vërtet versioni më i rrezikshëm i lojës kush e merr flamurin. Në 5 vitet e fundit, 2 toreador kanë vdekur dhe 10 të tjerë kanë mbetur të gjymtuar. Vetëm 15 minuta kanë mbetur nga fundi i garës. Kjo është mundësia e fundit e Kristofit për të marrë ripin fitues. Ka marrë ripin që i duhet për të fituar. Emocioni dhe fitoria të japin një lloj ndjesie sikur je më i miri. Dhe në të vërtetë, sot unë isha më i mirë. Ndjehem shumë i lumtur dhe krenar, sepse ky është fshati im. Jam shumë i lumtur. Por fituesi i vërtet është zona Camargue. Ky vend është të lidhur me një të kaluar që ende ka kuptim, dhe kjo e bën të gjithë ndryshimin. Rreth 160 kilometra në verilindje, njeriu me rimang, Alain Robert, përgatitet për ta çuar më lart lojën e tij. Ai po kalon një mbrëmje të fundit me familjen. Nesër ai do të udhtoj drejt Parisit, që edhe një herë tjetër të ngjitet drejt qiellit. E di që janë të friksuar, por këtë mundohen të mos ma shfaqin. Ata thjesht më lejojnë të jetoj jetën sipas mënyrës sime. Para se të realizoj një ngjitje, i me shoqja gjithmonë më thotë se gjithçka do të shkojë mirë, dhe më kërkojnë që ta marr në telefon kur të kem arritur në maj. Për Alenin, jeta do të thotë të ndërmarrësh rreziqe dhe të kapërcesh çdo kufi. Brenda 24 orësh, ai në fakt do të marrë vesh nëse do të mposhtet ose jo nga këta kufi.
Kjo është kulla Plejel, që shumë shpejt do të hyjë në histori. Alain Robert, njeriu me rimang, deri më sot kam poshtur çdo formacion të lartë që na ka ofruar gjeologjia, ndërsa tani i ka ardhur radha Parisit dhe 40 kateve të kullës Plejel. Aleni është i njohur në Francë për ngjitje në ndërtesa të larta, gati në të gjitha në mënyrë të jashtëligjshme. Besoj se njerëzit më duan, edhe pse po bëj diçka që është e jashtëligjshme, atyre sërish ju pëlqen shumë kjo që bëj, sepse në mendjen e tyre, ashtu si edhe në timen, gjendet shpirti i lirisë. Tani, Aleni do të arrijë atë që askush nuk e ka bërë më parë. Ai do të ngjitet në faqen e kullës 130 metra të lartë. Çdo gabim apo një rrëshqitje e vogël më lart se kati i 8 do të sillte vdekjen e tij të sigurt. Ngjitja e Alenit do të varet nga një element shumë i vogël, që është një dalë metalike prej 5 centimetrash, që do të jetë kufiri mes jetës dhe vdekjes së tij. Për të ngjitur do të shfrytëzoj këtë brazë të vogël, që nuk është më e madhe se sa kjo pjesë e vogël e kishtit tim, ku do të më duhet të mbështetem edhe me këmbë. My feet, you know. Aleni tashmë është në rrugën e tij. Ka ende edhe 40 kate për të ngjitur dhe asnjë mundësi për t'u kthyer mbrapsht. Kur ngjitem nuk është çasti i duhur për të menduar lidhur me mundësinë e rrëzimit, rrezikut apo stresit. Vetëm një grusht alpinistësh zgjedhin të shijojnë gjetjen e ftohtë të ngjitjes vetëm, por Aleni përfaqëson edhe një klasë të veçantë alpinistësh që ngjiten në kanionet urbane. Çdo ndërtesë ka sfidat e saj që kanë të bëjnë me materialin dhe teknikat e përdorura për ndërtim. Kjo lloj ndërtese, papritur